është përkujtuar për vjetori i ditëlindjes së lideri botëror Bektashian, ish kryegjyshit botëror Dede Reshad Bardhi. 30 vite nga rihapja e kryegjyshatës Bektashiane, Dede Reshad Bardhi kujtohet si kleriku, adetari, patrioti fetar që ngjalli besimin në Zot dhe ftoi njerëzit në rrugën e tij. Është një rast i veçantë për të përkujtuar këtë lider botëror të Bektashive, i cili ruajti gjatë sistemit komunist dritën e Haxhi Bektashit, e mbajti gjallë atë me besimtarët në mënyrë të mëshëft, kurse në vitet 91 e rihapi këtë, e ringriti nga varri, duke rindërtuar teqe, tyrbe, duke dhënë shpresë njerëzve në besimin e tyre, që Zoti është në zemrat tuaja. Është i vetmi i cili ruajti në të furtun këtë dritë të ndritur të fesë sonë islame. Kryegjyshi botëror Bektashian Haxhi Dede Edmond Brahimaj vlerësoi kontributin e tij për gjithçka që ka bërë për rihapjen e selisë së shenjtë. Punojmë eci në rrugën e tij, në atë shina që shtroi ai, me shumë mund, me shumë djers, me shumë sakrifica, me shumë vetmohim. 10 vjet pas ndarjes nga jeta e Dede Reshad Bardhit, misioni fetare adetar për drejtimin e bektashizmit botëror drejtohet nga kryegjyshi botëror Bektashian aktual, hirësia e tij Haxhi Dede Edmond Brahimaj.